Zapin Kries janë këta dy producentet më të rinë në estrat. Dhe për këtë periudhë, që ata u inkuadruan në skenën tonë solën hite të ndryshme, duke filluar nga bashkëpunimi i Gatu Arcelimi dhe Ermal Fezullahut, Blero me Summer Love e së fundmi edhe Nora Istrefi me një jetë pranverorë Skime I. Për më shumë rreth tyre kush janë dhe si kanë ardhur deri këtu e shohim storyn e përgatitur nga kolegu ynë. Orbel Elçani dhe Kristian Lekaj, të njohur si Zapin Kries, janë dy producentë ri që krijojnë muzikë me ritme ndryshe. Tash sa vite ata realizuan këngë, por nuk patën shpërthimin e duhur. Viti 2012 ishte koha që krijimtaria e tyre të vlerësohet nga artistët me emër të cilët ishin të gatshëm të bashkëpunojnë me ta. Tu unë jam Zapi. Tu unë jam Krisi, tash kemi studion e vjetër. Nga ky vend, hiti Skime Ik I Norës ka dalë së bashku me shumë tjerë, e si që po shijet, puna e madhe po vazhdojnë. Kjo rëmuj është krijuar gjatë natës, ku edhe kreativiteti I djemve vije më shumë në pa. Ndonë se janë ekip, që të dy, para se të formonin Zapin Kries, nuk një eshin fare njëri me tjetëri. Ta kam pëllu me përnu diqka, në babita, tri bab, pa shaj që këtë ndëzgjoj, ku përsho, ue, okej, hajde. Propojnë diska të bojnë. Mu ka dosh një kolega për me përnu bashk, se vetë të konë si bajat. Ka të drejtë, së rrike vetë në konë aty të përnu, a e të nëmo një kolega, ka në mura këto. A të vetë kemi pri që përputë me shqika që mirë me muzikë, me vita, me sena. Se jemi dy njerët me dy botat ndryshmet muzikës. Bashk. Ende pa u bërë të një orë prej artistëve, ata bën disa këngë që edhe sot janë hite. Këngë që e përnu, këngëtarë e përë është Tilly Trans Skills High, Nora Istrefi Skime Ik, Nora Istrefi asë një zonë me MC Creation që e ka? Nora Istrefi nuk jam një soj. Po, Blero Summer Love, Baba Stars High, që e për marë marë të? High, po. Zanë Fina I Smalli, tipa mu nuk mundësh? Tingulli Trend, Marë Fetë Zulao. I kam? Tingulli Trend. Një shplit ma të koncerti, tingulli në trend, intro, tingulli në trend. Krej do të? Po, personë. Po, MC Kresha, not you. Tashmë, kanë artistët e tyre që punojnë dhe nga ta marrin ndimin e caktuar për vendosjen e vijave melodike, për t'i bërë këta artist që një dit të jenim. Pe bojmë shërë vetëm për prive, i fremdoj shumë. Që këtë këtu? Direk, prive. Prive. Ok, provojmë që. Kena tre artist. I pari vjen Vali. Ajo është prometit në Zvitër, apo? Në Zvitër është. Për Gjakovës është. Për Gjakovës është. Shakovar. Ashtu Uki Latifi, për Pishtines. Vjolta Abdullau, edhe Prishtinës, edhe për moment I ka dalë me dosena në treg, dhe është ka me dalë me dosena më të mira. Daj, hajtë dhe njerë, qa të po, bravo, vështë ma bukurë, vila kejtë ma shumë pak. Si producent, po sjellin një frym të re muzikore në treg. Ata kam bërë vulljen tashmën me dubstep, por cilat janë gjinit në të cilat ata punojnë gjithashtu. Dub. Hip hop, R&B, house, rock, metal, kids, chill out. Po, se kem problem për genre. Nuk kam. Fakt që producent, nëse është I mirë, nëse I talentuar, mund I bëj krejt. Skime Ik ishte kënga që këta dy I bëri të shpërthejnë në treg e të kërkohen nga këngëtarët tjerë. Për të vërtetuar se ajo këngë nuk ka asnjë gjë të uazuar dhe se është punuar nga ta, na tregojnë në detaje. Ta është mund me pa që apo nuk krejt për nesh, nuk ka kur gjo lups, kur gjo s'ka këtut. Vetë me lups është ajo vokali. Po, vokali. Po, vokali është ajo. E kru që kejt apo nuk për nesh, seni, mund me pa dhe projektin. Kjo pjesë.
Shka do që ka shti, jo pon bukë shtatë, për lirë, ka flaj. Ikëm nga folia e thyre e vjetër, për të vazhduar në studion ku ata dhe të jenë të përqëndruar tani. Baba Stars është labeli që mori për sipër kujdesin e dy producentve. Ky dhe të jetë vendi që do i përcjell këta djemë që sot e tutje. Ata dhe të përkujdesin që çdo gjë të jetë në regull për albumet e reja të labelit Baba Stars. Qysh kemi orë në direktu, konë bashkëpunimi më të shumë, prej fillimit, prej studios vjetës parë, kërë nga pas studion e parë. Ta është nga vërsa kemi në klik, edhe shumë pak njërës edhe e din që jemi kemi klik. Kur vendos të bësh pjestari një labeli, atër puna e producentit kufizohet nga menagerët e labelit. Por si shduket, zape e krisi do jenë të lirë për të gjithë. Po, na, ma të këmëtuar që kemi pas bashkëpunime, në dojë kena të regu që kemi një këtë klik, por nuk do në ndoj për timve, zë na kena bashkëpunu për fillimit dhe minorën. Edhe jo ka marrë këtu, ka me përnu të shilë bashkëpunimin e radhe se kemi në më tonë që ka më bë spot mas, në më tonë mas dy ditve, bimbima me norën, është fit Zapin Chris, ka nga është gjanë dubstep, nuk me ndoj që ka me pas në par problemi. Uroj që këta djemë të kenë sukses dhe muzikën që tani janë duke e punuar dhe po e dëgjojnë vetëm ata shumë shpejt në lansimin e tyre të cilësohen si hite verore.